vula dhe emri edhe zyrtarisht nga Ministri i Arsimit, Zotri Arber Ademi. Ministër, e meritoni t'ju ndigjojmë edhe juve. E nderuara drejtoreshe shkollës, zonja Kogja Gjiku, e nderuara familje e Imre Elezit, të nderuar miq, shok, mësimdhënës, e nxënës të dashur, me të vërtetë është një ditë e veçantë, një ditë feste, një ditë kremtimi, ku bashkë po shënojmë një rezultat të radhës. Nga sot e më tutje, kjo shkollë do të mbaj emrin aqë shumë të dëshiruar për të gjithë ne, emrin e dëshmorit të kombit, Imre Elezi. Dhe s'ka krenari më të madhe, s'ka gëzim më të madhë, kur zbashku me përpjekjet përbashkëta arritëm të rrumbullaksojmë, të institucionalizojmë këtë emër të kësaj shkolle. Unë nuk dua që ta zgjas shumë, po në gjitha prononcimet e mia shpeshherë kam deklaruar, kam potencuar se emrat e shkollave dhe duhet të reflektojnë vullnetin e qytetarëve, vullnetin e kolektivit të shkollës, vullnetin e prindërve dhe vullnetin e nxënësve të cilët vijojnë mësimin në një shkollë përkatëse, dhe pikërisht sot kjo edhe ndodhi në këtë shkollë, në shkollën Imre Elezi, po ashtu edhe në shkollën Ismail Qemali, të dy shkolla këto të cilat janë të themeluar dhe funksionojnë në kuadrët të komunës Qajirit. Ajo që ka dua të theksoj është për vetë nxënësit dhe për vetë mësimdhënësit. Keni përgjegjësi të madhe. Duhet që me rezultatet e juaja, me arritjet e juaja, ta ngritni lart e më lart në piedestale edhe më të larta tashë tutje emrin e Imre Elezit. Ju faleminderit.